Titull kryesor të gazetave e enjte 3 prill 2014, Gazeta Panorama. Formula e re legalizimet, çmimi zyrtar për truallin, kreu i Aluiznit zbar tarifat për legalizimin, çmimi jo më i lartë se 15.000 lekë metri katror, shtëpi që rrezikojnë shembjen. Zyrtari SBA-s pati dialog mes Kosovës dhe Serbisë të ndodhe dhe me Ramën e Bashën. Miratohet paketa analiza që do të jenë falas për 40 deri në 65 vjeçarët. Rama integrimi në BE iluzion pa reformën në drejtësi. Leskaj KLSH pasy nëse nuk kontrollon tatimet. Matura shtetërore caktohen datat e provimeve. Asgjë më nga qeveria e votuar. NATO dilema e zgjidhur gjeopolitike, respekt për ushtarakët, eksperiment Tiranë-Korçë për vrasjen e komisarit Dritan Lamaj. Gazeta Shekulli, 2 prilli luft Basha Topalli, ceremonia në Shkodër, kryetari PD-s injoron ish kryetarin e kuvendit në shtëpinë e saj, tension dhe mos përfilje me drejtuesve të PD-s gjatë ceremonisë. Majko sulmon konfliktin PSPD kërkon katarsis. Dëshmit në Greqi, shqiptari u masakrua me duart e lidhura pas shpine dhe në agoni, matura shtetërore 51.255 gjimnazjas provime më 30 maj. Madam Butterfly homazh për gratë shqiptare, Ilir Beqaj shëndetësia falas ja vizitat papages për moshat 40 deri 65 vjeç. Tok për Barreza ja emrat e pronarëve në Sharrë dhe Turfin që marrin lekët, Rama dhe Fylle bisedojnë për takimin e qershorit, rëndësia e marrëveshjes me FMN-n, zjarr në banesë nga bombula e gazit digjin të gjallë dy bashkëshortët. Gazeta Shqiptare, ndërtimet pas 2009-tës Lame do shëmben ato në Tok shtet. Kreu i Aluiznit hipotek për 300 pallatet në Tiranë. Dosja e terrorizmit, shqiptarët në Siri luftuan në grupin e Çeçenëve, përgjimet e shish, komuniteti musliman denoncoi Bujar Hysën. Drejtoria e tatimeve lista 114 biznese që shpallin falimentimin. Gjergji Thimo bie akuza për trafik gjykim për vjedhje. Rama dhe Vučić do takohemi në Tiranë ose në Beograd. Dalin datat e provimeve, matura mbyllet më 18 qershor. Fylle vlerësoi nismat e qeverisë kundër korrupsionit. Krye Gardiani si erra për vdekje Karelin bashkë me nëntroje. Greqia ose shteti që vepron si organizatë raciste. Rusia dhe analistët shqiptar të saj. Shqiptarja.com, Basha në Shkodër fshin Topallin, sherrin e PD, kryetari PD-s ka injoruar publikisht ish numrin 2 të partisë në shtëpinë e saj, historiku i përplasjeve që nga viti 2011 midis dy rivalve. Flet dëshmitari nga Nigritas, urdhri drejtorit të burgut, Karelli duhet të vdes. Doda, ja pse duhet ekonomisë shërbimi gjeologjik. Ja 15 objektet që u jepen me qira 1 euro fasonve. Qeveria 109 milion lek komunitetet fetare. Ekskluzive ja si Edi Rama ka bindur Gjermanët për statusin, zbardhet biseda e fshehte kryeministrit në Berlin, fushat depistimi vizita falas dhe në klinikat private. Republika e Ramës dhe Republika e Nishanit, Shqipëria e kaluara dhe ardhmja. Gazeta Shqip, pranimet në polici ndryshin regullat, zbardhet vendimi i këshillit ministrave, fitojnë edhe ata që morën 50 pik. Dëshamir Shej, 3 problemet e bërjes e legalizimeve falas, dritijet e Ilir Metës dhe antikorupcioni i Berishës. Duhet dialog politik e bën edhe Kosova dhe Serbia. Edi Rama nuk ka integrim pa bërë reformën në drejtësi. Shefi i burgut grek, unë e torturova Ilia Karelin, ishtë rëpura i Berishës në gjyq për gjob vënje e trahtoj telefoni. Motor Kristina në Itali dhe Mujahedini Shqiptar në Siri. Elbasan zjarë i zënë kurët bure grua, neurokirurgët më të mirë turq në spitalin Amerikan, Reali dhe PSG me një këmbë në gjysmë finale. Gazeta Tema, vizita pa një reformë të drejtësisë antarësimi një iluzion. Editorial nga Mero Baze, patriot dhe kriminal, antena brenda familjes, kunati luft nervash me doktorin në 5 vjetorin e NATO-s, shefi gardianve e torturova Karelli në reagon Ministria e Drejtësisë. Edit Hargjë organizon seminarin për 5 vjetorin e NATO-s, shkon Jonathan Moore, arvizu që ndronë në zyrë. Armë nga Shqipria për kryengritësit që kërkojnë pavarësinë e Venecias. Më shumë para për Oxhallarët dhe Priftrinjt, joshen dhe politikanëve toksik, politik me UÇK-n, tani perëndimi po jeton në botën e Putinit. Gazeta Dita, Kazmën ose Shikohallin, fotot e një aksidenti dhe rrëfimi shokues i një punonjësi shqiptar të korporatës Bankers. Historia e Bernardit që nuk është vetëm historia e tij, 40 vjeçari firak që ka humbur të drejtën për të mbajtur fëmijët e tij në krah. Çfarë ndodhi me vendin e tij të punës fill pasi rrezikoi paralizën totale? Shpërtimi i Adikrasës kundër Top Channel, mafia rrezikshme, çfarë thot moderatori i njohur në një video të shpërndarë mbrëm online që pritet të shkaktoj shumë debate. Lame si do të bëhet pagesa e tokës dhe cilat janë ndërtimet që nuk mund të legalizohen. Gardisti Berishës përdori targat e makinës së gruas në gjobvënie. Ku ishte luftë nuk kishte fark. A kemi ne një minimum etik? Vendimi i qeverisë fondet për 4 fet. A janë helmuar 20 ushtarë anglez në ishullin e Sezanit, flet toksikologu. Një nuse juriste nga Prishtina për yllin e Kuksit. Gazeta Mapo, rrëfimi nga psikiatria si e torturuan për vdekje shqiptarin. Apeli i SBA-s, Rama Basha të shkojnë bashkë në Bruxelles për statusin. Meta pas zgjerimin e BE-s, Ballkani nuk do të jetë sigurt dhe i qëndrueshëm. Gjoba 100.000 euro zbardhet dosja për ish-gardistin Skeja. Rama pa reformën në drejtësi, integrimin në BE iluzion. Tragjedia e Lekos në 3 leximë. Pamundësia e reformës territoriale pa opozitën.
tregtia me jashtë, rritjen investimet dhe eksportet, remitanca dhe turizmi në pikjat. Ermoni Leao arsyet e mungesës 7 vjeçare. Afër dhe larg shteti dorëzohet jep leksione për investimin e parave të Ashashit. Koha jonë, Washingtoni zyrtar PS-PD të pajtohen. Basha dhe Majko djedhan shembullin e parë të bashkëpunimit pozit-opozit. Klajda Gjosha statusi nuk është as merit as përgjegjësie në qeverie. Zëri popullit, fylle, prioritet dialogu për reformat, vlerësimi hapave në luftën dhe korrupsionit dhe krimit, vendimi plot, kontroli shëndetësor bazë falas për shtetasi 20-65 vjeç. Rilindja demokratike, drejtoresha 458 milion nga tenderi trajnimeve, tender 3 herë më të lartë se në 2013 për të njëjtin trajnim, kërcënohet me jetë gazetarit Elni Skuqi. Integrimi, reforma territoriale, Petrit Vasili, opozita ka arsye të jetë pro interesave të qytetarëve. Gazeta e Sportit, kombëtarja miqësore me San Marinon pas ndeshjeve me Rumaninë dhe Hungarinë, kuqezinë sfidojnë modestët. Zyrtarizohet miqësoria e tretë në prag të eliminatorëve e Francës 2016. PSG ka seriozisht hakmerret Reali. Muça duhet të bëjmë Tiranën, Skënderbeun e mundi me tifozët. Maliqi s'na intereson Besa, Partizani im kërkon Europën. Nuk ka paguar dëmet, bileta 1000 lek për Tiranën. Ancinika më do Tirana, por duhet luaj në Europë. Play-offi rrjetës për femrat e Uta përmbys Partizanin. Mourinho asgjë s'është e pamundur, i treti qesharak. Zonje në misionin Europë, Conte krenar që ne përfaqësojmë Italinë. Barbara Millerin e kam në zemër, do vazhdojmë të investojmë këtu. FIFA bllokon merkaton e Barcelonës për një vit. Panorama Sport shkatruan stadiumin 10.000 lek bileta për Tiranën. Tension te Bardhe Blut ndiku mana nuk paraqitet në stërvitje. Reali shkrin Dortmundin, PSG-ja leksion Mourinho's. Besar Berisha një fiksim, Debiazi e fton sërish. Miqësoria Shqipëria kundër San Marinos. Partizani Maliqi me Besën do bëjnë tris. Deda Vllaznia fiton për ndryshimin në sulm. Gafa me Abilalia e disiplina nuk e fal. Nikoli gati projekti kundër dopingut. Conte Juventusi im nuk dështon. FIFA trondit Barçën i bllokon merkaton për një vit.